Luljeta Lubovci është vajza 22 vjeçare nga Prizreni, studente në Universitetin e Prizrenit, në Fakultetin Menaxhment Ndërkombëtar. Është e shtrirë në shtrat për 5 muaj, pa lëvizur. Luljeta para 5 viteve ishte rrëzuar dhe nga atëherë ajo vuan nga sëmundja e shpinës, që quhet hernia diskal. Pas 3 operimeve në Kosovë dhe një në Turqi, gjendja e saj është shkëtuar edhe më shumë. Tani mjekët kanë rekomanduar për një operim tjetër e që mund të bëhet vetëm në Suedi, dhe për këtë duhen 40.000 euro, e që familja Luljetës nuk i ka. Prandaj kërkojnë ndihmë nga kushdo që mundet të ndihmojë. Kjo mund të bëhet edhe nëpërmjet gjirollogarisë së hapur vetëm për këtë rast që ju shihni në ekran. Nga një studente shembullore, Luljeta është e kufizuar në lëvizje me dhimbje të mëdha që ndjen. Ajo thot se as morfina nuk ka efekt më. Dy prindër të tmerruar janë në pritje të ndonjë mrekullie që vajza e tyre të mund të shërohet. Vajza na tha se ata çajnë në dhomën tjetër të mos i dëgjoj unë. Më trishton kjo gjë. E di dhimbjen e tyre, por unë prap shpresoj që do të ketë ditë të mira edhe për mua dhe kjo të mbaroj. Luljeta, ne kemi dëgjuar historin tuaj për smundjen, për mënyrën si jeni rrezu tek operimet. Para se dal tek operimet, më së pari si po ndihesh? Si mund t'ja dalësh me gjithë këto dhimbje që ndjen? Më ja dal valla shumë vështirë për kom. Kom dhimbje të mëdha, më nxipi duroj. Po marr morfin 4 herë në ditë më, po më qetësu pak dhimbjet. E tham që 5 vite vuan nga kjo smundje, por sa ka kohë tani sfundi që të është kufizu më shumë lëvizja? Që 5 mujtë e fundit jem kështu këtë gjendje, vetëm shtrit, ma hetë këm lëviz nga pak. Kush kujdeset gjatë ditës ose ka shoqe, ka vizitor që vinë? Kujdesin prindërit, dy vllazën di kam, vinë familjarë të më vizitojnë të shoqët. Ka njërë që po vinë po më vizitojnë, ku pas kohë. Keni pas 3 operime në Kosovë edhe një operim në Turqi, cilët nuk kanë pas sukses. Tani ju kanë preferu që të shkani në Suedi për një operim tjetër të radhës? Po, kom pas 3 operime në Kosovë, një në Turqi. Tash kom e shku më kanë preferu në Suedi. Kom e vendos elektroda stimuluse, si më ndalë dhimjen, për shak se nervin e kom të lëndun të kam më smajtë. Pasojat janë më shumë prej fillime që në garzimi, apo ka pas edhe komplikime gjatë operimeve cilët kanë mund që të devijohet edhe diçka tjetër brenda unazave? Tani, pas rëzimit, kom pas dhimje, po jo kështu të mdoja. Pas operimit parë, kom pas dhimbje më të mdoja. Më kanë thonë mjekët, kanë konstatu, për shak se operimin e parë më kanë lëndu nervin e komës të majtë, pra aty vinë dhimbje të mdoja. Ta që kom nervin shumë doptë. Luljeta, kam parë që Facebook e përdorë shumë për të reguar si ndihesh, për të pas në një formë shoqërinë afër teje. E kam parë gjithashtu që ke shënuar se pavarësisht gjithçkaje beson që do të bëhet mirë. Po në Facebook rrish të në kohën nga ti në Facebook, të e 24 orë jam në Facebook. Sa aty më pikom me shoqërime kretë, pas që nuk po muja s'me darë, e të regoj gjendin ti me ko pas kohë. Dhe po e vërtet është, kom thonë, pavarësisht gjithë shka, jam pra besoj që do bëhet mirë. Ka njerëz që do më ndihmojnë. Edhe vazhdo beso, sepse mrekullit ndodhin atyre që besojnë mrekulli. Edhe uroj që të mbledhet kjo shumë sa më shpejt dhe që të mund shërohesh. Faleminderit shumë.